Куш është Muhammed Biçku. Muhammed Biçku ka lindur më 1 nëntor 1971 në fshatin Hogosht të komunës së Kamenicës, nga babai Raifi dhe nëna Nazmia. Shkollën fillore Skënderbeu e ka mbaruar në vendlindje, kurse të mesmen medresen Alaudin të Prishtinës në vitin 1990. Ka punuar imami Ramazanit në fshatin e lindjes 2 vjet, në fshatin Bojk të Ulqinit dhe në vuthaj të Malit të Zi. Muhamedi është vrarë nga dora kriminale e ushtrisë Jugoslave në Dugosel të Kroacis, kur po mbaron të shërbimin ushtarak. Më datë 29 korrik 1991, është varrosur në vendlindje ditën e njëjtë. Më 1 gusht 1991, mbi varrin e tij është skalitur një gur mbi varror.